Tani do t'ju them tjetrën. Sa pas ka sot, që ka çantër plot. Gazeta me lajmet e reja këtu. Gazeta të mori. Dëgjoni që këtu tani. Mos u zini. Në ditën ka që aq, me keqardhje, në datën 26 mars, unë kam marrë gazetën, gazeta është Gazeta Sot, kjo ka plot gënjeshtra, po faktet janë fakte. Këtu flitet... Ata që i dallojnë faktet. Po, pra ata që i dallojnë. Dhe dallojnë gënjeshtra, bën diferencë midis dyave. Fakti është që nuk po, s'ka nevojë, mund ta lexoni gazetën. Cilës datë ishte? E datës 26, e pardjeshme. Është dënuar me vendim të gjykatës së Lezhës, me burgim të përjetshëm zoti Saraiva portugezi që vrau në Lezhë biznesmenin dhe kandidatin për zgjedhjet lokale, Adrian Nikulaj, në Shëngjin të Lezhës, para 3 vjetësh. Tani, si e dënuan? të mos keq kuptohemi se mos në njerit i shko në mendje se unë do manë mbrojtje një vrasës. Kur në kurës. Nëse ka vrar, të vritet. Burgim të përjetshme ka pak. Të vritet. Po t'jem unë, të zhduket. Sepse vrasja është bërë në mënyrë më makabër. Një njeri që ulet në lokalin e ti, në shtëpin e ti, duke pirë kafe qetësisht dhe ti tradhti shkon e vret bam e kërcet e ikën, i oqën i mirë. Vrave do vritesh, pik. Do më dhenë, që gjykata e ka dënuar me burgim të përjetshëm duke presupozuar që ai është vrasi, ka bërë jashtëzakonisht mirë. Por çfarë nuk qëndron te këtij? Por a është me të vërtet ky vrasi? Pse e ngrej këto pikpyetje? Ja të shtrojmë arsyet pse e ngrem këtë pikpyetje. Një, ai nuk e ka pranuar vrasjen asnjëherë. Prit, por është normale që kriminali të mos e pranoj vrasjen. Është afërmendshëm. Ashtu dhe. Do të thënë, ka që e pranojnë, ka dhe që se pranojnë, mbeten deri në fund dhe se pranojnë. Por kjo nuk është arsye vetë, me sigurisht. Sipas policisë dhe prokurorisë që na dolën që sekondën e parë, domethënë më duket 2 ditë më vonë dolën aty në media dhe shpallën që e kapëm, kemi marrë të gjitha provat, e kemi verifikuar, e sigur që është ky, janë këta. Domethënë përveç Sarajevës kanë marrë pjesë dhe të paktën 3 apo 4 shtetas britanik, dëgjoni mirë, dhe komandusi, urdhëruesi dhe paguesi, që është shtetas shqiptar. Por është asmi i tyre. Ashtu, kanë dalë me emrat të tërë. Dhe janë të arrestuar në Londër. Tani, ata janë të arrestuar. Gjykata e Londrës ka lejuar ekstradimin, pse nuk kanë ardhur ata këtu? E ka lejuar gjykata? Po pse? Si mendon? Po pra, pse nuk kanë ardhur këtu? Pse s'kan ardhur? Ta bëjmë pyetje. Pse s'kan ardhur ato, ndërkohë që gjykata e Londrës ka lejuar ekstradimin në Shqipëri? Pse e ka ndarë gjykata vrasje, domethënë gjykimin e Sarajevës nga pjesa tjetër e bashkëpunëtorëve? Sepse sipas policisë dhe prokurorisë pretendohet që ky ka qenë rekrutuar, paguar, instruktuar e tjera për të bërë vrasjen, i është dhënë një pjesë e parave dhe do t'ju jepet pjesa tjetër pasi të mbaronte vrasjen. Bashkë me këtë, janë marrë si grup vojtuesësh edhe 3-4 britanik, shtetas britanik, me origjinë britanik, domethënë anglez, dhe këta janë përzgjedhur për të ruajtur Nikulajn, domethënë viktimën, dhe në momentin që ky në mënyrë të pastër, pa pengesa, pa gjë, do ta ekzekutonte, do të kërciste, do ikte. Ky është ajo që pretendon policia. Dhe sipas policisë është gjetur edhe kush e ka komanduar, kush e ka vrarë. Domethënë kush e ka kërkuar vrasjen e tij. Po tani? Prej tani. Po presim. Tani kemi gazetën e datës 27. E kupton? Ke dhe 26 dhe 27. Po pra, që flet se, që thot kjo 27 se janë 500.000 euro për të vrarë Ruben Sarajevën në burg, kush e do kokën e portugezit që ekzekutoi Ardian Nikulajn. Qa bëhet për portugezin 500.000 euro? Imagjino sa është paguar në Dale. Se e tërë kjo është thjesht blof.
Pse është bllaf? Si bllaf. Ja ta them unë pse. Sipas gazetës, po ta lexojmë këtu neve, po doni ja u lexoj unë. Thuhet që nga i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje, i kërkuar për të vrarë për një çmim prej 500.000 eurosh nga ata që punësuan si vrasës me pagesë. Domethënë, po ata që punësuan, kërkojnë që ta vrasin dhe pagojnë 500.000 euro për ta vrarë. Pse? Prit, po pse? Arsyeja është sepse eliminimi i tij në burg kërkohet nga frika se mos Sarajiva në një moment kthehet në bashkëpunëtor të drejtësisë shqiptare dhe tregon rekrutusin dhe paguesin angli. Po policia e di kush është rekrutusi. Policia pretendon që rekrutusi është ai Hasmi. Është arrestuar, ai dihet kush është. Ça bashkëpunimi do bëj ky me prokurorin? Ky s'ka ç'a të bëj. Sepse sipas policisë dhe prokurorisë të tëra dihen. Dihet kush e ka urdhëruar, dihet kush e ka paguar, dihet që ky që nga vrasi, dihet kush e ka në ruajtur Nikulajn për ta vrarë, qa nuk dihet? Ja, tani do t'i kthehemi variantit tim. Dëgjoni variantin tim. Porosia është bërë nga Anglia. Pjesëmarrës në vrasje kanë qenë 4 britanik. Dhe kush na thot neve se në mis atyre britanikëve nuk ka pasur edhe një të infiltruar të shërbimeve të inteligjencës britanike, MI6. Ç'lidhje ka shërbimi të inteligjencës britanike? Përse? Në 20 tetor 2022, domethënë pak kohë më përpara se të ndodhte vrasja, unë i kam kërkuar ambasadës britanike me letër që të më japin letrën time, dëgjoj mirë, të datës të datës 4 nëntor 2011, dëgjoj që këmi, të datës 4, këta janë atë, do bëra ki do bëj qofte, prit. Dëgjon di? Dëgjon, këta janë ata që i dërgon policia Kastile për të prishur çdo gjë. S'ka rëndësi, dëgjoj këtu. Dëgjoj tash. Më dëgjoj. Dëgjoj tash. Në datën 4 nëntor 2011 dhe kjo letër në fakt është ajo që shkaktoi shkarkimin e Berlusconit që ka dalë duke qarë aty një javë më vonë, datën 11. Dhe kjo letër në fakt është pikërisht për atë petrolin. Për gjithë krimet dhe gjithë strukturën e mashtrimit që kanë bërë bashkë italianët, britanikët, francezët, amerikanët dhe izraelitët. Në gjithë të histori. Dhe ata nuk duan të japin letrën. S'mund të japin letrën ata. Se gjithë shka që unë kam thënë në vitin 2011, vazhdon të verifikohet në vazhdimësi. Dhe ata një kanë dashur të bëjnë zhurmë. Një. E dyta, të mos harrojmë një gjë, është vrarë një njeri dhe njerëzit mendojnë që diçka ka lidhje me te. Po mundet që diçkaja mund të ketë lidhje dhe me ndonjë gjë tjetër, mund të ketë lidhje me vetë Sarajevën. E kanë futur në kurth dhe i kanë thënë shkovrit, e kupton? Se ty s'të gjen gjë. Dhe ky ka qenë kurth për ta futur në burgim të përjetshëm për ta eliminuar. Ne nuk e dim çfarë fshe Sarajeva vet. Sepse Sarajeva ka qenë 2 herë në burg në Britani. Mund të jetë përdorur dhe në operacione të tjera. Po, i ndërtuar për këtë gjë. Po pra, jo, ai o është fare viktim, o është një viktim për shkak të një aktiviteti të mëparshëm. Po, edhe hajt pa i përdorim tjetër. Dhe ja fusim këtu, po ku ta edhim? Po s'mund ta eliminojmë në Britani se atje ka media, ka etu se kam thënë tash, as në Portugali jo se s'ka gjë, po ku në Shqipëri? Se në Shqipëri nuk ka as ambasadë portugeze. Dhe jo vetëm kaq, po ambasada portugeze ka dërguar njeri këtu dhe nuk e kanë lënë të takohet me Sarajevën. Po. Domethënë, qëllimi këtu nuk është që ne të shpëtojmë Sarajevën si vrasës, po të gjejmë vrasësin e vërtet, të gjejmë motivin e vërtet, sepse vajza që këta pretenduan, domethënë e fejuar e atij gjasme urdhëruesit, shqiptarit nga Lezhë, që ka qenë në asmëri me Nikulajn,
Ajo jo vetëm që s'ka pranuar, po ajo ka thënë troç që policia më ka kërkuar, më ka dhunuar dhe më ka kërkuar që unë të them që po i fejuari më ka urdhëruar mua që të bëhem bashkëpunëtor në përndjekje dhe në vrasje. Një, po kemi me dhe që kemi thënë më përpara. Në krye të policisë së Lezhës, të policisë së Lezhës ka qenë ky si e ka emrin? Dreu. Jo, prit. Se s'poja kujtoj do të mbi emrin, a i u shkarkua, ose u vetë shkarkua. Kur erdi vetingu, drejtori policisë Lezhës u largua me vetdashje. Po pse u largua me vetdashje? Që të mos tregon dhe gjepat. Po jo vetëm kaq. 2 javë më vonë pasi ai u vetë shkarkua, i vjen një ftesë nga drejtori përgjithshëm i policisë për ta bërë këshilltar. Do të thënë, ai beri si kur doli nga dera, dhe këta kërkuan ta fusin prapë nga dritare, që do të thotë se ai ka lozur një rol në atë ngjarje. Ka manipuluar provat. Ka përndjekur dhe ka krijuar pamje filmike për t'ja paraqitur pastaj publikut se ja i kemi provat në pikërisht këta janë vrasësit. Apo jo? Do të thënë, ne nuk kemi qëllim këtu që të mbrojmë një vrasës, po që të gjejmë një vrasës. Dhe të gjejmë motivin e vërtet pse është bërë ajo vrasje. Sepse që ka ndodhur, policia jo vetëm që... Çfarë gjë e madhe fshihet pas asaj ngjë, sipas teje? Tashti, unë them që fshihet pikërisht i gjithë mekanizmi që ka çuar pastaj në kampin e Lezhës, italian, që mund të ishte britanik, se edhe britanikët kanë kërkuar pjesë, mban mend. Dhe Rama ja u ka refuzuar, ndoshta pikërisht për të mos lënë gjurmë në këtë ngjarje. Domethënë, Nikulaj me shumë gjasa ka kërkuar pjesë. Ose thjesht ka ardhur në dieni dhe rrezikonte dikë. Në gjithë të trafiqet, gjithë të poshtësira që bëjnë shteti shqiptar, qeveritarët, prokurorët, policët, ndonjë gjyqtare tjera, gjithë kjo diku shpërthen. E kuptoni juve? Këtu kemi të bëjmë me një shtet totalisht të inkriminuar, që përbën rrezik maksimal për njerëzit. Domethënë, këtu ne nuk po vëm theksin të mos funksionimi i drejtësisë dhe shpëtimi i një personi që është apo nuk është vrasës, por një sistem ndërlidhur. Por një sistem ndërlidhur që nesër mund të bjerë vrasje të tjera, ngjarje të tjera shumë të rënda. Siç ka bërë, siç ndodhi Liridona apo diku tjetër. Siç kemi shumë ngjarje të tjera që ne kemi zbërthyer. Që policia nuk i gjen dot, e di pse nuk i gjen dot, se kështu ndodh edhe në vende të tjera. Me policin duke rruga Elbasani që edhe shumë e koklavitër si ngjarje. Po të thash unë, ai ka vrar një ish oficer të shikut, e kupton? Prit. Ndërkohë që ndërkohë që një vit më parë duhet të arrestonte, të hetonte dhe të arrestonte një oficer të shikut, prit, për shkak të bankës Raiffeisen. Dhe ngjarja ka ndodhur 5 ditë pasi banka Raiffeisen vjen, i ka thënë kësaj bankës Raiffeisen këtu, shiko qik, qa para shike Bozhe Angjell Lukës dhe ktheja. E vendimi formës prerë. Dhe qa ben këta? Këta i thanë ati i vritë, i thanë se s'ti gjengje. Tani njerëzit, duhet dini gjë, njerëzit që po ju kërkojnë para bankave dhe qeveris, janë me mira. E kupton? Domethënë, vinë fondet nga Europa dhe i merr një ministre dhe i ndan në shok e miq. Pse? Nuk janë shok e miq ata. Ata janë gjobvenës. Ata din diçka edhe thonë, ne duam një pjesë, thonë. Në pjesën e fondeve të ardhura nga BE-ja, që i ka marrë Frida Krivca dhe i ka ndarë në përshok, ka marrë pjesë edhe Piro Lutaj. Drejtori i drejtorisë përgjithshme të përmbarimit, ai që më vodhi që u bë shkak që mua s'më kthehet banesa ime në Berat. 11 akte të falsifikuara në dosje i zhduku prokuroria dhe prokuroria e mbajti qëllimisht dosjen 5 muaj në dorë për të kaluar vetingun.
Është e njëjta prokurori që zbardh edhe kompaninë Western Union, Sonila Muhametaj. E kuptoni juve që këtu krimi është i kudo ndodhur,